gëzimi jemi pa fat që vjen më djeg mund gji. Për kë po mflet? Për kë të shkruaj? Përse po për më bën që kaq të vuaj? Pse vjen në djeg mund gji? Frymëzimi jemi pa fat. Më e që jemi bashkë në këtë dom, në të, të cilën kanë marrë jetë shumë veprat të muzikës shqiptare. Zënia Ibrahimi, shumë kënaqësi. Të falenderoj që erdhe. Nuk është hera parë, mm. kështu që m, sikur kemi krijuar një dashuri Si më sësaj shprejhe, si thojnë në shkodër, dhe më rëtërin ka shi, ka shi. Êshtë arti që i bashkon njerëzit edhe vlerat të në të gjitha. E mërte, e mërte. E trita Ibrahimi, vajta e kompozitorit fejmë Ibrahimi, gjithashtë një pianist dhe e teatrit komtarë të komtarit, operas dhe baletit, aty ku si kur veprat e ati tuaj, edhe shumë veprat të të kompozitorve shqiptare dhe të, të huaj shohin dritën e skenës, po me fundit ndërtoj, ishte simfonia. Nuk ishte pa dushim një premier botrore, le të themi, por ishte një rikthim e, i jashtë e një vepër që kritika botrore e ka cilësuar si një nga majat, si një nga pikat kulmore të krimtarisë fejmë i brejmit. A mund nga të regonë ndoshta disa detajet të krimit se ju e dëshmitarja e vetme e gjdo note që është hedhur në, në partitur? është vërtet që jam dëshmitarja e vetme, po thuj e të shumica së vejpërave të fejimit, por tek kë simfonia tragjike kemi qenë vetëm, sepse e të rishte me studime në Torino, edhe kërë filloj kompozimi i simfonisë tragjike, ishte për jula me të rishtuar e jetës të fejimit. Se mas viteve në të djetë, a i menon të që do të ishte i lirë për të shkruar, menon të se nuk kishte as një arsy që të merte goditje politike. Dhe të trajtohet një kompozitor që nuk kishte bërë gjithjetë përveç se kishte shkruar muzikë dhe shumica veprave janë vepra të muzikës serioze ku nuk kujnë as politika. Të trajtohet politikisht ishte goditja me male që u bëhë ati. Elan papun, nuk e pranonin për dhënë mësi mas në shkollë të dveqare. E kam dhënë, e kam thënë edhe her tjera dhe unë e përsëris dhe e repërsëris këtë gjë. Sepse është goditja më e malë e ti. Dhe... Një ditë... në këto kushte tragjike. Në këto tragike, kushte, e? a i kishtë akumuluar më rënda vetës vetë, sepse edhe ato shënimet po të hapish, sa shënime që e ka filluar, të shkruaj në atë periullë të rishtimi, flasin pikrish se qëfar po kalon të mbranda. Dhe një, një mas dreke, unë zakonisht që nëroja ndej, fejimi punon të këtu. Në pianon e ti që është këtu. Dhe unë dhe gjoja ndej, që më vindë sa ti ngoj të trishtu shëmë. Kur erdhe e hapa deren, nuk më thonë ta, si gjë kur i hapja deren e merte, e ishte i bindur që nuk i trokisja si kotë. Edhe... Qëfar po shurmoni, thash? Një simfoni tragike, tha. Tragike? Po, tha. ta shtaj shte fundit. Dhe përtejt ajo Ishte simfonia tragjike, ishte si vepër për e fundit e fejimit, se e mbaroj e filloj në 93-ën dhe e mbaroj në 95-ën, e fejimi u largu nga jeta në 97-ën, në këshu që nuk pati ma kohë fizike për të shkry në vepër tjetër, të madhe, në morë me muzikë lome, dhe unë nuk kisha që fartitoj, asë një gjë kur tha që unë po shkry një simfoni tragjike. Sipse gjithë jetë në, në atë botën e ti, unë vazhdimisht do gjoja këto lojtë ingush, po kishtë edhe momente që të si, si momente refleksioni ishin ata. Asë gjësë po kuptoja. Kuptoj një drejt. Pas taj filloj orkestrimi, orkestrimi ishte puna me mundimshme. Kam shpeguar edhe të këtë tjero që nuk janë muzikant, se që do të thot të orkestrosh një vejpër malore. Mm. Dhe fejmi është mjeshtër e orkestracionit. Ma dje, po për këtë simfoni, në intervjise e fundit, se po bëj një loj shkëputi, se unë më duket se unë jam mësuar kështu të flasë për të sotmën edhe të kaloj e këtë djeshmja, mm. por jam e kuptush me besoj. E, po për këtë simfoni, këtë dirigent i fundit që e egzekutoj në opera, Nikolo Jakopo Supa, në një intervistë tha që është vepra vepër e një niveli superior e Evropian. Dhe vlerësoj edhe orkestracionin e fejimit edhe pun, se si punon të fejimi me harmonin në orkestracionin e kësaj vepre. Pra, filloj orkestrimi, kur fillon të orkestrimi, duhe vetëm heshtje, mheshti, ka zjo tjetur, por ne dy veta ishim, a i punon të në tavolin, dhe më në fund, do të ekzekutohi në 95 e pesë, me orkestrë në radio televizionit shqiptar, me dirigent Rifat Tecjen, në Akademi në Arteve, në ditët e muzikës së shqiptare. Si u plitë atë herë? Flasim për vite, flasim për vite të cilat janë të si të qëndishme në marrë dhënje marrë. Ishte që është të vërteta, dhe ajo është e qartë, nuk është s'ka pësit mos të kuptohej, ajo është e qartë, por pak e që për ata që e dëgjuan, dhe ta shi që e dëgjuan edhe më tepër, bëhet e që ditëshme, sepse në natën e Po i referohem në të fundit të kësaj simfonie këtu në teatrin e operës, shumë veta më thanë, po kuj pas ka grumbulluar gjitha të tinguj, qëfar më lefi të malë pas ka pas në shpirt? Në fakt nuk ka qënë lef. Ka qënë djeshë mëri. Ajo është një, ajo është, edhe vetu, në? Mm se kanë kaluar nga ekzekutimi i fundit i saj, ka është kanë kaluar nga di 15 vjetë, me 18 vjetë nga ekzekutimi i fundit, atë natë kure dë gjova, thoja, po si është mundur, gjithë kjo, gjithë kjo mori tingo, gjithë kjo, gjithë kjo menëshuri në kombinimin e temave, në kombinimin e tingujve, unë nuk jam muzikante dhe të ashtë i po flasë. <laughs> por, por që ajo fletë shumë për artistin e vërtet, për artistin që nuk abuzoj deri në minutat e fundit të jetës ti me të shkruar do si do. Muzik të zgjedhur. Letë flasime muzikantën në faktani, se të stefejmi Brahimi është kujdesur edhe pse uh, nuk ka dashur që ju të, të studionit piano edhe të ishtë një profesioniste e, e muzikës. Po si ndjeheni, si ndjeheni kur shini një sal plot e cila duar të roket një simfoni tragike që ka një histori si kjo që të regoj uh, në na juaj? Qëfar do të thotë për një muzikant e bi muzikanti të jetë në një salë të ti dhe jo vetëm të jetë, po edhe të ndjekë në shë gjithë procesin e përgatitjes koncertit? Absolutisht, për mua së pari është përgjithësi, sepse babi nuk jeton më kështu që gjithë shka është në duartë e mija tashmë dhe duke qënë se jam me vetë mja muzikante e familjes, sigurisht që vetëm mua më takon që të, të merem me procesin e qoftë të digitalizimit të partiturave, qoftë të ndjekjes në përprova, apo në realizimin e, e, e projekteve që kanë bëjnë me muzikën e baba e tim. është, përveç përgjësisë, është krenarie madhe, sepse shohë që jo vetëm kolegët që e ekzekutojnë muzikën e ti, e, e luajnë me, me, me dëshirë, pa është një impenjim shumë të madhë për shumë vëllën ato në 13 janarit, ku luajtë pikërish sinfonia nga kolegët e orkestrës teatrit dhe operës, dhe kjo dëshmonë për fuqin që ka muzika e la se jo gjithmonë ne muzikantë të të me dëshirë ditë shka. Uh, kur në pëlqen, e luajmë vërtet uh, me impenjime, me, impenjim, me, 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 me dushirë pikërisht. Uh, ndërsa kur diçka nuk në pëlqen, e luajmë, sepse duhet ta luajmë, por uh, nuk ishte kjo rasti dhe u duk qartë edhe nga rezultati i që pati kjo interpretim. Uh, kështu që është jam krenare pikërisht por jo vetëm se po thoja që uh, jam krenare jo vetëm sepse kolegët uh, muzikant e qmojnë, por edhe sepse publiku e qmojnë uh, dhe nuk bëhet fjalë këtu për këngën se këngën uh, e perceptojnë mm. të gjithë masat mm. uh, nuk, nuk është arrinë minjë herë të njerëzit por uh, muzika, simfonia sinfonike dhe sidomos kjo sinfoni që ka një gju shumë të avancuar e, për një publik që nuk është mësuar me këtë loj muzike, ishte për mua surpriz, sepse në sal ishte një qëtësi absolute atë natë dhe kjo do të thotë që njerëzit e, e ishin përpirë nga, nga muzika që po ekzekutoj në skenë, sepse gjithmonë është dikush që oj bje celularin nga dora, o del nga sala me zhurmë dhe përplas derën, ose bon mua Bet, ndërsa aty ishte qëtësi, absolute, dhe për që di, asë nuk u këllit, asë kush, <laughs> kjo është, ishte për humor, por, kjo është knajsia ime më e madhe, pastaj, unë esho, jam pak, si të themi, shikoj nga jashtë, kur bëhet fjalë për të dëgjuar muzikën e babajtim, jam njësoj si kur jam për para një vej për tjetër, sepse e shohë me edu gjoj më mirë të them, me syrin e, me veshin e muzikantit, sepse mundohem të kap të gjitha linja, të gjitha a është gjdo gjënë në regull, mos po gabon në njëri, mos po del diçka më këtë, keqë se sa të apo kështu që më nuk më e lë vetë vetën, uh, profesionin më mirë të them, nuk më lë që të përfshihem nga emocionet, edhe uh, kam një loj barriere, por ama jam shumë e vëmëndshme për, uh, për të gjitha këto aspekte që thash edhe uh, është mbi të gjitha është krenari për mua. Si është kemi pra, uh, të kemi me profesionistë është të tjilë, në s'ken, pa tërë që uh, ndryshen nga vitet kur krimtarin, krimtaria e kompozitorve shqiptar ishte aty, po themi, dhe pjesa me madhe e asaj që ekzekutojnë në sken, ishte e sigluar nga kompozitor, nga muzikant shqiptar, për arsye që ne i dim. Sot nuk është kështu, sot kemi pa diskutim më shumë muzik të huaj që ekzekutojnë në sken, Edhe kjo krejt e kuptushme, sepse kompozitorët e huaj janë shumë të shumë, se sa shqiptarët dhe sidomos, kur Uh, nuk kryohet më me të njëtin intensitet edhe uh, ne nuk kemi ndo është uh, po themi me hapat e dur, po si është të rikthehesh dhe të ndjesh ndo është ta freski dhe një muzike të kompozuar edhe 30, 20, apo edhe 50 vite për para edhe të jetë një soje mirë edhe freskët në skenë dhe për një publik uh, të ripë. Absolutisht, është ësht vërtet diçka ë, mahnit se do të thoja, sepse efekti që ka muzika pavarësirë se është shkruar ë, gati 30 vjetë për para, ishte po i njëti që ndoshta madje dhe më shumë, sepse publiku është mësuar, tani të dygjoj muzik të shumë lojshme dhe efekti që pati ishte po i njëti si që ka pasur më parë. Do më me thënë në tepër. Po, më tepër, sigurisht. Më premierën sepse... Në premierën e parë, e nuk ka që, 95-ën, Atëherë njerëzit mbetën të çuditur, po jo se patën ndonjë ah sa <gjubur> bukur. Ah bukur, ah çfarë muzike. Është ishte edhe situata e mm. tillë, jemi në vitet 95, kur këtu zihesh në akoma nuk ishin stabilizuar gjërat dhe një vepër e re muzikore, një simfoni nuk është asgjë në një kuptim. Nuk nuk arrinte dot deri tek shpirtrat njerëzor. Krijuesit më domendja që e kanë kuptuar mirë por shumë herë heshtin, sepse zdoan të flasin, për një mje një arsye, por që premjera kaloi pa në një sukses të madhë. Ishin në ditët e muzikës ori shqiptare, nda eshin edhe qmime, dhe simfonia nuk mori qmim. Nërko që i vej për atë tjera të fejimit, kanë marë qmimit edhe në, në ditët e muzikës, simfonia jo. Atëherë u ekzekutu kjo në, mai premjera, në në maj ishte premjera, pas taj në nëmëtor u bo koncerti për 60 vjetori në fejimi të vetë, e një koncert me rasin e 60 vjetorit, u bo të piramida, në mes cilave, me veprat e ti, në mes cilave ishte dhe sinfonia. Ishte dirigent e mirë dhe përsi sërish orkestra e radio-televizionist shqiptarë, dhe soliste, soprano, ishte për njëta Alma Strazim Njëri. Atëherë aty të piramida, u lutën ato veprat kërësore të fejimit, lujten e tri koncertin nëmër 2 për piano e orkester, e, u lutën disa romanca, u lutën disa pjesë instrumentale, dhe u pa ajo ku është kë njëri hmm. se kërë i dy gjonë dhe një koncert, aty e shëfë se ku është, ku qëllonë kërë. Dhe aty sinfonia tragjike pati një efekt tjetër. Jo, si që ndolli 2-3 muaj për para. Pas taj uh, ekzekutu edhe një her tjetër në 2005, kur ishte 70 vjetori i fejimit, bëm me fondacionin, bëm një koncert me veprat e fejimit, dhe ekzekutu pra për të njëtin dirigent, me të njëtin orkestrë radio-televizioni, me të njëtin soliste, dhe aty tjetër rritje. Hmm? Këshu që nga premjera, te këtë reta pësoj rritje. Kjo ishte ekzekutimi i katërt. Kësaj rralde, unë them që simfonia fatë mirësisht. Ka vëndin që meriton të këtë. A rriti. Edhe u ekzekutua edhe shumë mirë nga orkestra e teatrit operës edhe nga sopranoja Marina Kurti, kësaj rrade një soprano e re, por që shumë e talentuar edhe se nuk ishte as pak e thjesht sepse kjo simfoni nuk është si simfonit e tjera klasike që janë për orkester, këtu ka dhe një soliste soprano dhe është vepër e vështirë vokalisht edhe mbitë qitha nga pikpamja intelektuale sepse duhet të futesh në botën e Uh, e, e, e asaj që ka dashur thot kompozitori, nuk është si njësoj si të këndosh Mozart apo Beethoven, uh, ndërkoj që... Nuk është që në lidhe fajt edhe me dy emra shumë të rëndësishëm të, të krim të arisë këto në Shqipëri. A flisë të fejimi brajimin momentin e krimit për mënyrën se si e trajton të uh, o si ishte duke u përpjekur të trajton të vetën, dhe qëfar e bën, po themi një kompozitor A ishte a i gjithmonë, duha të them, në kërkim të rënjëve? Uh, Fejmi, nuk kam betur kur i knaqër me veprat e ti. Absolutisht. E them me bindje. Dhe këte e kam provuar, se unë kam qenë gjithmonë me të gjithmon, në gjithmonë, në gjithdo premierë, Fejimi vetëm më rëviste në karike, shtërngon të dorën time, ishte i djërësitur, edhe nga bali, mes të dimërit mund t'i kuloni ndjerës, dhe në fund nuk ishte i knaqër me vetën, moshta dhe me interpretimin. Mm. Sepse nuk ka shkrytur thjesht, e gjitha e nuk ka shkruar thjesht. Dhe kohët, kohët në është ta për të përgatitur, ka qenë shkurëtër dhe nuk ka rritur aty këtë donëtër. Por, kur, kur a i shkroj simfonin tragike, për shemë, dhe i shte sekret tjetër, i shte brumosur, para simfonis tragjike, i brumosur, i shte mbarsur me teknikat e reja, që i kishte dëshruar, por nuk kishte mundur të i realizonte. Mas të mdjetës, a i filloj shkroj trion, për shemë, në nëndjetë e Gjash. gjashtën, trion vikam, që Jo, mbetet një nga veprat më të mira të ti të muzikës dhomës. Si që është, do të thoja, i referohem kritikës, nuk, jo, verës. Do të thëmë, si që është simfonia tragjike, nga veprat më të mire të muzikës seriozët, femit. A shtu shkruajti edhe në 94-ën ishte e kompozitori parë shqiptar që shkruajti muzikë elektroakustike, kështu që ishte gjithmoni interesuar për teknikat e reja të kompozimit? Kë njëri që kërkonte në muzikën serioze, në teknikat reja dhe në muzikën instrumentale ose koncertale, kë njëri fillojt me noj për muzikën elektroakustike. Mundësit në Shqipëri nuk egzistonin, atëherë rriti në cajtë mitësive kërion të fimi, kërion të mitësit që me gjithë personalitetet botërorit muzikës, a? dhe me Klaus Ager ishte taku një herë në Paris dhe a i eftoj në Mozarteum, në eftu Mozart në të dy bashkë, kemi në qënëru një muaj në Salzburg, dhe atje a i, unë nuk i kitha për këtu, nuk, nuk është tjeshtë specializohem, tha. Unë nuk i kitha për një vej për këtu. Mm -hmm. Dhe që është të vërteta, shkroj vej për ndë profundis kushtuar viktimave të diktaturës në Shqipëri, fjalët i bëri vetë, diçka redaktova, po i bëri vet të gjitha fjalët dhe që kudo që shkon, edhe për këtë vet po në frëngjish që kudo që të shkon te de sepse ajo është muzikë elektro nuk ekzekutohet, ajo është një kasetë, futet në përsallën që dëgohet. Kudo që të shkon te de të kishte edhe tekstin shoqërus, të ishte i shpjegueshëm për çfarë ishte dhe ai kush se si do të vazhduar sepse mës largimit fejimit mu vazhdonin të më vinin ftesa që bër, thrisnin në festival e thrisnin në festivale të ndryshme të muzikës elektroakustike për të marrë pjesë. Pra, mm, një eksperiment dhe, dhe, i më, vogël vetën, që ka që, dhe, që ka. Dhe, un un kam at, ko kam qenë vërtet në mes të një këthim përgjigjeve të, të një pas njëshme, se mungesa internetit, jemi në 97, nuk ishim internet vetëm në përmjet faksit. Mm. Dhe me faks kam, shë disë sa <laughs> lejmërime kam bërë për të reguar që fejimi nuk jeton më. Mm. nuk e tonë më, por sigurisht e, artistë të për masave të tjera, sigurisht e në fushat të tjera, nuk pushojnë se jetuar, e sepse lëm vepër në tjera. Si është ti interpretosh veprat e babajetën? Më shumë përgjësi se sa me veprat tjera që mund të kenë peshë profesionalet të madhe? Ö, është përgjësi, po unë jam në fakt artistët, punojnë se artit, në fakt, <laughs> sepse artist është shumë fjale madhe, e, dhe e, kur jam për para një vepre, e, nuk kam dalim. E, përgjësia është maksimale përgjës. Ja, dhe, për... dhe? Po, e, sepse nuk e, nuk i lëvë vetës shtek, jam natyrë shumë racionale dhe e di që nëse kjo vepër është e Beethovenit, për mua ajo është me rëndësishmja nëse është e fejimit e, e, në këtë rast, është më e rëndësishme. Mm. është njësoj, nuk kam dalim sigurisht që kur studioj muzikën e ti kur e luaj, e kam më të letë të luaj se sa gjithë shka tjetër. Êshtë nuk di, është diçka shumë e qudit, shme ndoshtë anga që unë jam brumosur me, me ato tinguj dhe më vinë natyrshëm, sa do të vështira të jenë, sepse ka shkruar vërtet, nuk ka shkruar letë, sidomos për pianon. <laughs> kur kam luajtur dy koncertet për piano, koncerti nëmër dy është shumë i vështirë. Me gjithë vështirësin, prape kisha të letë pavarësisht se duart më bëheshin gjithmonë me gjak këtu, sepse qahen nga studimi dhe por nuk e di, burojnë në natyrë shumë tingujt edhe e kam më kolaj të luaj, por ama përgjësia nuk ndryshon, e kam njësoj gjdo loj, gjdo kompozitor që luaj, jam totalisht e përgjishme, sepse unë do të dalë në skenë e ekzekutoj dhe nuk mund të lejoj vetës që të kem preferenca për një apo një tjetër vepër apo autor? Kështu që? Po fakti që ti e di historiku në e kryimit një vepër të aktuar, së ndikon në mënyrën si si ekzekutohet një vepër? Sigurisht, kur ti një historin e kompozitorit apo të veprës që a i ka shkruar, naturisht futesh në një bot tjetër mendimesh dhe e interpreton ndoshta duke në rastin tim, do më thonë, në rastin e babit e kam shumë kolaj, sepse unë e di si ishte aji, si njëri dhe si kompozitor që farë do edhe nga unë, mm. jo vetëm nga interpretuësi i veprës të ti. Kështu që mundohem të të futem në atë botën e tipa, vërësirë se kanë kaluar shumë vite, dhe ta ekzekutoj ashtu si që do të do nëte aji. Në rrasin e një kompozitori tjetër, sigurisht unë nuk e di se si e ka dashur që ti ekzekutohet, por aty ka përstaj referenca të ndryshme nga artistë të mdhenjë të cilëve i referohemi të gjithë ne artistët, sepse ka ekzistojnë tradicione, ekzistojnë mënyra interpretimi që janë tashmë një një klishe në thonjza, që nuk mund të ndryshohet, pavarësirë se se cilin nga ne i jep një gjurëm nga vetë vetja, kur do, për shdo pjesë që luan. Ju jo... Ndër radhë, po edhe direkt, kene son gjatë kësaj bisede që kemi bërë uh, këtu në shtëpinë tuaj, në këtë dhomë, duhet a theksojsh, dhoma ku janë krijuar për rritës vërtetës, edhe nga të piano, ku janë krijuar, janë hedhur, po theve notat e para edhe të fundit uh, të, të pjesës më të madhe të bebrave ti, që a ishte një natyr pak rigorose, shumë kërkues me vetën, thad, i pak nashur me ati që kishte krijuar. Um, sigurisht kjo është një tipar që i dalon, po themi profesionistët, perfeksionistët ata nuk naqen let me, me atë që kanë lënë. Po, qëfar e knaqët fejim Ibrahimin? Në momentin që uh, sh, ishte në publik dhe shite të ekzekutojë një vepër e ti, qëfar ishte ajo gjëja që e mbisundon të këtë pakënajsin me vetë vetën? Shiko, Unë mund tëmë që qastet e lumë turistë, ta disë nga fundi më një, qastet të lumë turistë mas një ekzekutimi vepre, premjere, ose edhe edhe rirë ekzekutimet, gjithmonë duken si premjera dhe rirë ekzekutimet, e, për atë e vetëm atë në salë, a zjo më të e për. Vinim edhe në shpi, dhe shka flite gjithnatën, si shkoj, si u bo, dhe pastaj e nesër mja ishte në kërkim të diqka e tjetër. Në fakt është një sojë për gjithë artistët, sepse të gjithë edhe ne që dalim në skenë për shëmbull, kemi po të njëjtë në situatë uh, pas koncertit apo pas shfaqës, është një moment euforie që zgjatë shumë pak, adrenalina fillon e bje dhe këshu që nuk të lë të flesh në atën, mm. fillon e analizon gjithë shka uh, si e bëra, si e dhe pas taj të nesërmen rifillon. Mm -hmm. <laughs> sa herë të, her të shti kur bën bënetri koncerte dhe diskutojmë në shpi mëra pa koncerteve, unë thëmë sa jam su unë me këto gjërë. <laughs> gjithë jetën, gjithë jetën, gjithë jetën dhe gjoj, nuk më shkon kënajtësia e koncerte dherin më njësë të pakten, po me njëherë autokritika për vete. Hmm. Tani të bëhet kalëm në një moment tjetër, në fakt, uh, ju mbani në duarve, pra pak mëtej, pra këtu jemi të rethuar, në fakt, nga partitura originale që janë një pasurie, jersë e zakonçme, që do duaj, ndoshta është a kjo është pi ishte një muze, i, jo vetëm i kompozitorit, po një histori e muzikës, se këtu brenda mund të mund ndërtosh një histori të muzikës uh, shqiptare. Sa e fështirë është në këto kushtë, me vullnet të një individi, të dy individve që janë pasarëzit, trashgjimtarët e Fejmi Ibrahimit, të ruash këto vepra, sepse partet originale i kene vetëm ju. <tutim noises> Unë do të tregoj vetëm një moment pa, pa u zjatër në asë komend tjetër. Në... Në ën ishte lufidoj luftën në Kosovë për qlirimin e Kosovës, që NATO bombardoj Beogradin, unë në kohë dhe Kosovarët e në Shqipëri, unë në kohë isha në Torino. Dhe do i ki për Tiran, thash, etrit, ku do shkosh të Tiran, fluturon të vetëm një avion për Tiran. Do i ki, thash, kam halin e veprave të fejimit, qërë të më nëllë mua atje me ato vepra, do iki, ki, oh, këta më thoni në asë një mënyrë zdo u Unë kam ikur nga Torino, vetëm kam ardhur këtu, vetëm për veprat e fejmit. Për mu janë gjëja më e shajt, ashtu si dhe për etrin, por edhe për ja injektoj me dhe Matias, <laughs> sepse të shofi veprat të originale se si është punuar, Me shënime, me që të gjithjetë. Po, është një punë, është një punë e pa shpjegushme, nuk arrinë do të shpjegosh. Sepse, kur, edhe kur ke jetuar ma atë njëri që e ka, e ka realizuar atë vepër, atëherë të duke si kur ti nuk po të amanet së më kalan gjë, të them drejtën, mm. nuk kam asë një amanet të thonë me gojë. Nuk goj. ka pasur nevoj të luja amanet. Po jo, po nuk e di, i ku edhe shpejt, po, nuk më kalan amanet, por unë që në momentin që a ja e ka ikur, unë kam vendusën të jetë të jemë besnike, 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 e vetë të veprave të ti. Mm. Dhe në qëfë se kam jetuar, sigurisht unë kam jetuar për një jo shumë shumë të madhe, se kam një vajzë që është ka dhe ajo për kushtimin e vetë, por edhe në sajtë të vepër së fejimit. Uh -huh. Më duke shë gjithmonë vetë ja borgjëli e ndajti. i ti. E vetë edhe uh, ju jeni gjithkonës dhe mos kur vjenë uh, punatek uh, ekzekutimi veprave të kompozitorve shqiptarë që nuk e ka një Uh, vend ku ti mund të shkosh dhe t'i gjesh, pra nuk kemi ne një bibliotek muzikore brenda brendas cilës të jenë të gjitha veprat e krijuara um, uh, këtu në Shqipëri dhe nga kompozitorë, sidomos në atë në një peryut të caktuar ku uh, dihet se si shkonen gjërat, si është të kesh këtë pasuri e ndosha edhe të ndimosht të tjerët pra kur dikush do të luaj ve për të fejmi Ibrahimin, pësoj drejtojt vetëm të kju? Po, është, kju është një problem shumë i madhë në fakt, sepse për, ndoshta mund të jemi një, së po them vindi i vetëm, po ndoshta nga të pak të atë vënden bot, që nuk kemi një shpi botuese muzikore, që nuk kemi një librari muzikore ku të gjindën partiturat. Êshtë kjo nuk vlen vetëm për ne, si familja e Femi Ibrahimit, po për gjithë kompozitorës shqiptarë, sepse ka shumë artistë në përbot që duan t'i njohin këto vepra, t'i luajnë dhe nuk gjenë partitura. Për shumë bull, para 2-3 muesh, më erdi një email nga Amerika, një student amerikan, që as nuk e njohë fare, i ishte drejtuar një pianiste e angleze që ka luaj tur vepra shqiptare, madje babi edhe mami, se e ka njohur Kristen, Kirsten Johnson, sepse ka ardhur në Shqipëri dhe ajo pati marë partiturat herë dhe ka bërë dytë si ti. Ky djale kishte dygjuar në Spotify, registrimin e saj dhe i kishte përqyër një vale e shkruar nga i matë, dhe kërkon të partiturën, i ishte drejtuar uh, pianistes e, e cila E ka ekzekutuar. E ka ekzekutuar, por mu drejtua mua, sepse kërkonte të edhe lejen e familjes. Kështu që, kjo ishte vetëm një ras, po, si këto ka plot të tila, edhe instrumentis shqiptar, apo këngtar shqiptar, që duan të këndojnë, të luajnë veprat e ti, dhe nuk gjenë partiturat. Na drejtohen ne, mua kryesirë, sepse tani me anë të emailit mailit e tjere et tjere. Por, okej, okay, unë jam sot, po nisër, kujtë duhet të drejtohen për partiturat qoftë Femi Ibrahimit, apo të Tonin Harabit, apo të Qes Gzades, të gjithë kompozitorve tanë. është është problem kjo gjë dhe unë në fakt kam bërë dy botime këtë vit me, me mundësit e mija kam organizuar ma dje dhe, dhe një, koncer, një tur koncertesh me këto materiale që kam botuar. Ky ishte para disa muajsh shë ndërsta ky ka dalë vetëm tani në nëntor. Por janë përpjekit mijat personale, Ndërkohë që është e do më që në mënyrë që edhe brezat t'i njohin veprat e kompozitorve tanë, është e do më që të botohen edhe të, pub të publikohen, si Të botohen është vetëm një e thënë një fjallë goje, për nga nga tjetër digitalizimi një vepre muzikore, është një pun tjetër e jarëzakonshë, për cilën do doja ta preknim pak, për të treguar atë mungesën tjetër të madhe që ka lidhje posa qërisht me, me me këto vepra, sepse nuk është thjesht fotokopje e një partiture originale, është një digitalizim që kërkon një tjetër... Kërkon shumë ko, kërkon edhe aftësi i madje, sepse duhet të tjerë shumë i kujdes shumë në hedhjen e notave, Duhet t'i është muzikant, pa t'jetë. Po, muzikant sigurisht. Kështu që është një pun kolosale me orë të tëra, për shumë të gjitha këto që unë kam këtu, që kam botuar, kanë qënë dorë shkrimë. Dhe, dhe të unë shkruar? Po, i kam shkruar vetë në, në kompjuter, këto kanë qënë me laps, po dërshkrimë, dhe këto të gjitha unë i kam hedhur vetë në kompjuter por janë orë e orë e orë të tëra pune që unë bëjnë atën normalisht, Pashtu, sepse, sepse nuk më del koha ditën po. Dhe simfonin tragjike e një të gjë, uh, orkestra e ekzekutoj, por partet, partiturën, i kam shkruaru nga fillimi, uh, i kam hedhur në kompjuter, uh, një punë disa mujore e kam filluar në, në, në maj dhe e kam baruar në nëmëtorë. Gjithë pushimet verore kanë shumë me partiturën. <laughs> a të partiturën originale që ne do të qirojmë pas pak edhe pat jetër që do, do të tregojmë sepse vetë dorshkrimi në vetë vete është një materiali jarëzakonshëm, është vepër arti në vetë vete. A të them të dretë në njësa, unë jam shumë shumë e knaqhur që kam një vajzë muzikante, se duke mos tjenë vetë muzikante dhe që i është përkushtuar veprës së baba i saj, dhe që njef mirë... Dhe mm. që Dhe është ka që e përpikt që nuk kërkon t'i kaloj një gabim, jo masa, po një not nuk, ose një shenj. I këthet, i rikëthet, dhe kur ka marru, për këto jam gëzuar shumë për këto pjesë të vokle, nuk janë pjesë të vokle, që janë edhe dialog e tjerë, po ka, ka bërë dhe koncertin numër një për piano orkestrë, dyshin, dhe të ashi me simfonin tragjike, sepse kur u hap partitura simfonis tragjike dhe pash, thash, është e pa mundur, e pa mundur të bëhet. të mm. bëhet. Dhe u bëhet. Për mu, atë ditë që kjo ka marru simfonin tragjike, ka qenë një mrekullet. Po, po, kjo është një vullnet individi, a duhet të mbetet një vullnet individi? Më më duke të që e largë, të duhet një nërgjegje e malë dhe të ato që i kompjuterizojnë. Jo vetëm. Jo vetëm, po dhe të ka ta që bëjmë politika kulturore, sepse... Ajo është pika kryesore, sepse duhet të ketë një fond të posaqë, si shtetë, duhet më ndohet. Qa do pohet me këto vepra originale? Ne i falim i gjënë bozukut, sot edhe themi lavdi që kemi një me shalë Gjon Buzuku, po ndalën të Gjon Buzuku se kam ledzu një E të dhe do të themi kome. për gjithjetën, por ndërko kemi po, materialet po kemi të cilat po na ikin në, në dorë. Hmm. Po janë të shkruara, nuk është kjo për, për letërsin, ose për artet figurative. Sepse, dihet, si romani botohet, gjenë me mira, kopje, e tjere, tjere. Po, një, një partitur originale, të leshtë humë basësh. Humë bi partitura, humë bi vepra, praktikisht. Mm, -hmm. Dhe një ditë bukur, ti mund të përfundoshë dhe pa kompozitor. Se s'ke vepër. Sepse atëherë bëheshin dhe kopje të vetme, nuk kishin mundësi të bënin disa kopje. O, kështu kështu që po humbi kopja originale, nuk ka, nuk eksistë, është sikur të mos eksistoj më vetra. Orkestra po punon të me originalin, dirigentin mërë të këte partin e malë, kopjoheshin ato partet e voglat për orkestra? Për, orkestrë. për Shkruara lafzë, të shkruar me lapës dhe duke shfritu dirigenti, edhe ikri ka e, që da, që e, që. i ka qështë. Ikin nota, pëshihen nota. Dhe dhe në është një problem Sa më duket se kalum në më jo, tepër po jemi jemi me... jemi uh, të mama ty ku duhet sepse ne po flasim për rëndin e veprës, për rëndin e kompozitorit dhe kjo është pjesë uh, kjo është pjesë kryesore edhe, kruesore, edhe në, në fakt është një nga çështjet uh, kryesore që duhet diskutuar sepse ne po flasim për kujtesën. Ekzakt. Unë disa herë kam vërtithë gjdo herë që unë kam dalë para kamerave, vitet qëku, edhe vitet qëkuara, që që kur është lërgu fejimi, kam bërthirje të ruhen veprat. Mm. Jo fjala vetëm për fejimin, në? Se fejimi po e ka një kujdestare të mirë fil, që po merët me te. Po më djerë keqë për të tjerët. tjerë. Êshtë e tërë që... Pasurje komtare. Në që se ti do në me i zhduk një kom, zhduk i kulturën dhe ka marë fund. Atëherë, qëllim shumë, apa qëllim shum, të lutëm në i që të ruhet. Mm. Unë do doja që të ambyllin me muzikë për hirtë të vërtetës, edhe uh, duke i qënë që shfridzova mirësin të uaj që më mirë pritët në shtëpi, uh, do doja që e të red në ekzekuton të diçka nga babaj, sa e fejmi Ibrahimi, edhe kemi një surpriz në fund. A? <laughs> kemi një surpriz në fund edhe për publikun. Um, edhe djali e tritës do të ekzekutoj diçka, po nuk do ju atë regojmë se që farë është. Falem Shumë falem deri, që ishim bashkë edhe do të vjoj me muzikë. Kënë Shumë mirë që jemi bashkë, Matija, uh, sa po ekzekutove një pjesës të vogër në piano në qyshit, në piano në fejimi, brajimi, do në të rrëgush pak më shumë se qëfar luajte? Uh, unë luajta një vallë uh, që kishte bëra i për piano shqiptare, mm -hmm. uh, është pak e shkurte, por shumë e lezesme. është të pëlqenë. Pa. E ke interpretuar herë të tjera këtë vallë? Ë, po e kam interpretuar për tre muaj të koncerti i profesor Alexander Pezhi në pianodrome dhe do ta interpretoj prapë saxoja e shkollës. Mm. Sa vite ke që luan në piano, Matia, edhe e ke ndjerë pak si një detyrim familjar që ti jesh i lidhur në ngushtësisht me një instrument? Atërë, unë kam gati 11 vite që bëj piano. E, Se uh, më drejtën një, më um, ka përqyre që kur isha i vogël bëja pjana dhe se nuk e ndjej një detyrin familje. Mm. Po të pëlqen që e ke këtë tradit familjarë dhe uh, si në ti kur luan veprat të gjyshit apo kur identifikohesh pak si mipi uh, e fejmi Ibrahimit? Uh, mu, mu më pëlqen shumë të luaj veprat të gjyshit, është një ndjesë uh, shumë e veçantë. Um, Ani, më pjanu në gjyshi që ndrojnë të gjitha diplomat që ti ke marë. Si ndihën shkurishë, ndërsa lua në ti? Ndihën shumë krenar. Hmm? E ndihën që e ke një loj të rashëgjimie këshu familjare, për të faktit që sigurisht të pëlqenë, po sa që të lua është në instrument, se për ndryshë nuk, nuk do ishe do të një pianist. E, po, e, po, e ndihën shumë herë këtë të Serge në sken. Po. Ehm, um, kë e ke edhe atë peshën e madhe kur je në sken, sepse uh, ë në nëna jote është pianiste, sepse gjyshi yt është ai që është në historinë tonë të muzikës, pra e ke këtë peshën kur po uh, përveç emocionit të skenës kam edhe këtë pjesë këtu. Mm. Do ta vazhdosh pianon gjatë? Do të jetë profesion i yt? Ehm uh, Në se di, unë dua të bëjmë bë muzikan po akoma se kam e ndosër. Të <gjubilë> faleneraj shumë. Në dhe ju.